Në kuadrë të bashkëpunimit në mesin e myftinisë së Pukës dhe medreses Haxhishe Shamia Shkodër, përfaqësues të kësaj të fundit zhvillua një vizitë zyrtare në mjediset e myftinisë së Pukës. Gjatë këtij takimi, drejtori i medreses Kujtim Dervishi, duke vlerësuar studentët nga Puka, informoi myftiun Gzim Kopani se Puka ka të ardhme të ndritur, pasi vit pas viti në këtë medrese kishte prurje të reja dhe me shumë cilësi nga rrethi Pukës. Kreu i medreses së Shkodrës i ka premtuar myftiut Kopani se edhe gjatë vitit të ardhshëm do të pranoheshin zënës nga rrethi Pukës. Në fjalën e tij, myftiu i Pukës Gëzim Kopani falenderoi stafin e medreses Shkodër për mbështetjen që i bën zënësve pukjan, pasi kjo zonë çdo herë ka pasur dhe ka nevojë për arsimimin, e në veçanti për arsimimin me kulturë islame. Myftiu Kopani ka falenderuar drejtuesit e medreses për garancinë se edhe në të ardhmen do të pranoheshin zënës nga rrethi Pukës. Në këtë takim ishte i pranishëm edhe kryetari i shoqatës Istanbul Ridvan Seferaj, shoqata e cila financon dhe medresen Haxhishe Shamia Shkodër. Medreseja e Shkodrës Haxhishe Shamia është një kompleks arsimor për arsimin bazë dhe atë të mesëm, ku pjesë e saj janë dhe lëndët fetare. Disiplina e këtij institucioni si dhe aftësi që përfitojnë zënësit nga një staf mësuesish me provojë të gjatë në arsim, e kanë kthyer këtë institucion arsimor ndër më të preferuarit jo vetëm në zonat e veriut, por edhe më gjerë.